Jo, për një me, këto janë këtë delet e mia. Lul Çobani. Lul Çobani. Prej sudit. Prej sudit Lul Çobani. Qëto dele mi kam ble suportuese me këtë TikTok shumë. Me gifta? Me gifta i kam ble qëto Ai dele. që luan ti blej dele. Dele. Thojshe nuk gje Luli, miruj delet. Se mërë qysh mërë, po unë. Miruj shë bëll mirë. Po në katonor, ollon, në katon jam rrit. Këtë delet i mje. Bac për shëndetje. Jo, bac, po Lulzim Jashari. O Lul, ti këtu a? Vallahi që e kom donë miru. Jena të xhiru. Mo be më sëm gjirane be burr. Pse bre Lul? O burr, ton ditën në rri me dele, natën him TikTok, o vllo. Unë e keshe po tani story këtu, edhe do me thë... Valla ile nale vllo, nale që se u bona vjerë. Më keni bo gaz u bona o burr. Çu, çu, hajde bojna një intervist. Këto dele tuat janë, a? Këtë dele ti mje. Do me thonë ti të ditën e kalon qëtu me dele. Pa e keni po videot e mia që i kom qitë në TikTok, a keni E kom mendu që jam të do rrejta, për me çoban jam o vllo. Nuk e kemi ditë. Jo, për një me, këto janë këtë delet e mia. Lul Çobani, Lul Çobani. prej sudit. Prej sudit Lul Çobani. Qëto dele mi kam ble suportuese me këtë TikTok shumë. Me gifta? Me gifta i kom ble qëto Ai dele. që luan ti blej dele. Dele. Okej. Ka lloj-lloj dele këtu. Sa Prej, cuba i ki? janë krejt një 70 cupa. 70 cuba. Mi kam edhe do Mashallah. atje. Edhe do nohër. Po. Lul, so po është e vështirë për, te, për ty realisht me u kujdes për komplet këtu. Jo, jo. Ti kina? Nuk është, nuk, Lej, hajde se s'ko lidhje. nuk është, nuk është, nuk është, nuk është e vështirë, është e lehtë, është, po veç do të me pas durimin se puna se ka myt njerin, vlla vjen. Do me thonë ti që është 7 mëngjes, ju jep me hongër me pi që janë procedurat edhe i qetë shtë në livat. Zakonisht edhe në 5, në 6 mëngjes dal ju i qes në grazhd. Ju qes me hongër me. Ti di në tren 4 po rrin TikTok, ma ndej veç po qush. Po ka njerë që shto, ka njerë edhe boba emi këshyr, ka njerë në TikTok rri shumicën e kohës, ka njerë më zë TikTok i dej në 4, në 5, shkoj ju qes deleve edhe tani apet shkoj flej gjomë edhe quna apet talme. Qysh ka mundësi, prej një tiktokerit famë shumë, viralitetit shumë të madhe ke pos, tash me dele. Po vlla, tash nuk shkon jeta gjithmonë, o burr, viralitet, unë halo jam viralitet, amo punë, kam qef me punu vet. Çfarë do lloj pune baj? Nëse është Pyetjen prurse. Po fitim prurse, po pavarësisht nëse ka nevojë diçka dikush me i punu se janë unë dole. Shko, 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 shtini. Hajde ta shohim Lulin. T'ju pri dele. Ja, Lul. Lul Çobani. Jo valloj po deshe, i shtine në livadh apet. Thojshe nuk gje Luli, miruj delet. Se mërë qysh mërë, po unë. Miruj shë bëll mirë. Po në katonor, o në katon jam rrit, familja jem katonit, në atë katonorin, a. Në rregull, Lul, për fund a kini përshëndetje për gjithë ata që po të shohin, po ndoshta edhe një mesazh për gjithë ata që kanë turp prej punës. Ju kisha thonë që mos keni turp i punës, se puna zaro nuk ban. Unë e baj çfarë do lloj pune, çfarë do që të është e mundur, kështu që punoni, çdo lloj pune që të bjen përfitime, punoni. Belëm ju kallzu drejt që puna me dele, me bakti, me si sen është ma e mirë edhe ka fitim ma shumë, kështu që 200-300 euro një dele, po më duket, a? Po ka, janë, ka prej 150-ve, për shembull, ka prej 150-ve janë deri në 300. Delet janë 300 vorët. Deri në 500. Po, deri në 500 janë shumë të mira dhe i ushqej shumë mirë dhe Lol, faleminderit shumë ke kënaqësi që takum, ishte rastësisht. Jo, burr. Na e patëm një story pak më lart atje. Po shko puna o burr se herë po dalun diku. Po ti ku po shkoj po je? Burr, shkoj. Nuk e di. Edhe bollo u rujt apo. O Milaim, çfarë është ti vi, prit? E po të thirra. Po të më thirr. Hajde. Hajt kaloni mirë. Kaloni mirë, respekt. Për respekt, kaloni mirë. Hajt, ciao, ciao.